Un kam qenë presidenti Republikës, kam qenë kryeministri i Shqipërisë. Me një fjalë, kam qenë përgjegjës për dinjitetin e këtij populli dhe jam përpjekur të bëj gjithçka për nderimin e këtij digniteti. Sot unë jam qytetar privat. Unë sot jam përgjegjës për dinjitetin tim. Por vetëm një gjë duhet të sqaroj. Ka qenë digniteti mungur se po të kthehemi një 30 vite ose 40 vite mrapa, mua do të më gjenit ju një kardiolog pasionant në klinikë e kardiologjisë, njëri shëtitur që jetonte absolutisht jo keq, themi atë që është, kishte një banesë e cila ishte gjithsej 30 metra më e vogël se kjo që kam sot, por kishte një problem. Nuk kishte dinjitet ky njeri. Të tjera fliste këtu, të tjera thoshte në publik. Shkonte me votue, votonte fshehtas për asaj që urrente. Pra, ky ka qenë. Asgjë tjetër. Shtysa ime për të dalë kundër atij regjimi